nuk kishin frikë politikanët të rrinin përballë njëri tjetrit, madje edhe publikut. Është kështu preç apo jo? Madje unë kam përzgjedhur disa debate elektorale në vite ose jo elektorale për të kuptuar cila ka qenë fryma e debatit. Njëri prej tyre për shembull i takon një debat midis kryetarit të Partisë Demokratike të sot me Lulzim Bashës, i sapo kishte hyrë politik. Është dalë atje parë publike në prill të vitit 2005 me dy përfaqësues të Partisë Socialiste, ai shoqëroi Garit Van Bode, e kemi të lutem po 14-ta. 14-ta është dalja e parë publike e Lulzim Bashës. Jo, që kemi parë zoti Blushi, ne jemi brezi zoti Blushi që kemi parë. Shqipëria jetën e studentët që u ngritën, po më lejoni po ta mbaroj këtë ide. Po. Tani mos studentët u ngritën për një ideal. Mos hyrni intelektualet, se u ngritën për një intelektual, po apo jo? Po pikërisht për këtë. Unë dhe Ziu kemi histori shumë bukur. Këtë dua t'ju flas. Ne kemi pasur një ideal zoti Basha, ky është tani brezi e dhunoj. Po këtë ideal e përdosi Partia Socialiste. Po tani e personalizuar. Tani nuk ka kuptim. E personalizuar kryesisht ka sens ky debat. Ato që kishim ne 91. Ka sens ky debat. Zoti Berisha nuk ka qenë kryeministër 91-shën radhë. Pa ministri jo pra po flas për këtë që keni. Nëse ka kërcënim më të madh sot në Shqipëri të idealeve të 90-s, të lirisë të qytetarit për të organizuar politikisht. Zoti Berisha i dhunoi idealet. Të lirisë të qytetarit për të dëgjuar mediat që do. Kjo është arsye. Pa i kërcënuar ose pa i bler. Unë dhe ti sot jemi llogaritë. Nëse ka ideale të kërcënuar sot në Shqipëri, në qoftë se ka dhunë që është zhvendosur nga dhuna e fjalës që ka bërë Partia Socialiste e quhet Partia Punës deri në 90-s, dhe thotë sot ka zhvendosur në dhunën ekonomike ndaj qytetarëve, ky është kërcënimi që brezi im dihen. Ndërkohë që një tjetër debat mjaft i ndezur në prag të zgjedhjeve është ky midis Fatos Lubojës dhe Edi Ramës, 15-a. S'është debat kjo më zotë, kjo nuk është debat kjo, kjo është debat i të matës dhe djatës. Nuk ka martu të bëj polemika personale se i kam dhëtë. S'është personale kjo, kjo intereson dhe arbenit dhe të rëzat gjithë. Kjo është personale. Kjo është hiq personale. Ti do në ta personalizosh, po kjo është shumë tomtare. Ti do në ta personalizosh, kjo është hiq personale. Si përmarja në çdo vend dhe futën në kokë të o Lenin. Si përmarja shqiptare. Ora krokodil. Një si përmarja. Ora krokodil, që kemi vetëm gojë në vesh të shkurtër, mos bëj mbështetje. Ne ka nevojë të zhvillohet për të hapur vendet e punës dhe për të krijuar mëqenie. Edhe 18-a, debati i fundit përpara intervistave të zgjedhjeve 2005-s, 18-a. Zoti Gramos Ruçi. Pushoni. Te Lek Malaj. Po. Te Zani Çaushi. Po. Fajs Ali Berisha ishte, pse nuk i dha plumin mball? Atyre që ishin me Zani Çaushi dhe kushrive. Kujt jep te Xholek Malaj që ishin në telefon. Ku shkon? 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 Ku shkon